Dalja jote këtu ka të thot shumë, apo jo, sepse ti së fundmi je bërë edhe objekti shumë lajmeve në shumë media për shkak të një dënimi nga Prokuroria e Tiranës. Madje edhe vetë kryeministri reagoi duke sigurisht duke dënuar ata, duke mbrojtur figurën e një artisteje. Ke diçka për t'u thënë gjithë këtyre mediave, gjithë këtyre titujve, në fakt edhe vetë prokurorisë nga një anë? Është i buta bëhet shumë e bukur kur gjërat merren thjesht. Mua nuk i kam ndjekur fare këto portale, dhe këto po dikush më tha që do me thonë ishte shprehur si një kështu gjë e madhe, si një dënim. Faktikisht kam për të dhënë disa leksione publike. Normalisht të gjitha ndodhin në besim, sepse unë kisha folur me Erionin dhe ai ma kishte dhënë lehen me një shkrim në WhatsApp që po mund ta bësh sepse jam pronë tënde, tash në Tërmeti s'kisha përfituar as paratë e Tërmetit, as ato. Bëhet fjalë për një pronë në Petrel, mos po, kisha gjithmonë kam dëshirë të iki nga qyteti, të largohem zhurmave dhe të ndërtoj atë një atelje timen ku mund edhe të ftoj qytetar, të krijojmë disa aktivitete dhe ndoshta pak nga pak me bashkinë ne do shkojmë drejt kësaj. Mirë po, diçka e çuditshme, mbase edhe u shpreha dikujt që e njoh, që po bëj diçka e kështu dhe gjalli shumë në zili. Dhe me sa duket zilia është edhe element ndërtimi, që bashkohet shumë mirë me pastaj me disa hapa të tjera që i përkasin instancës dhe ndërtoj këtë subjekt fare të thjeshtë dhe të vogël. Po unë nuk jam hera parë, për shkakun për poezitë jam atakuar shumë rënd në vitet 90 dhe arti ka diçka që të jep një ekskluzivitet. Unë e ndjej edhe fizikisht atë. Do me thëmë, sa do që përpishem që ta shuaj ndo njëherë për shkakun dalë pa kreur, mirë pa lyër pa këshu, u pash prapë në pasë. Je tërhese. Dhe, jo, ndjej atë gravidancën e madhe që është e shpirtit, e dashurisë që ka marrë nga njerëzit, e besimit, që ka marrë shumë dashurin gjithë të vite. Pa tjetër. Dhe, më fundit, shqiptari ka një fjalë të Florint, që jeta është provë. Pa tjetër. Por, edhe filozofët kanë gjetur diçka. Dhe do përmend fjalët e Luhmanit. Kuptimi nuk është e kuptimi. Kuptimi është e vazhdimi. Dhe dua që gjithë njerëzit gjejnë forcë, jo për një gjë kaq elementare, latente, që më ka ndodhur mua, po për gjëra shumë të rënda, sepse është kohë lufte, është kohë provash, po shikojmë çdo ditë se çfarë po ndodh, të gjejnë forcë dhe ta kuptojnë që jeta është provë dhe vazhdimi është kuptimi, dhe jo skematizimi i kuptimit, qoftë edhe në një vendim apo në një qëndrim. Do më pranosh mua si pjesë auditorit në leksionet e tua? Do të pranoj me kënaqësi. Edhe unë kam për kënaqësi të vitë të dëgjoj, ashtu sikur se të dëgjojmë program.